Unë jam Elga Cacani dhe kam krijuar milionin tim të parë në moshën 26 vjeçare. Dhe e kam bërë këtë gjë duke përdorur rrjetet sociale, inteligjencën artificiale, marketingun dhe shitjen. Dhe nëse ti do që të bësh totalisht të njëjtën gjë, do të jap disa këshilla, të cilat janë shumë të rëndësishme. Nëse ti do të bësh para në epokën ku ne jetojmë, duhet të kesh disa vlera dhe këto vlera nuk kanë të bëjnë me diplomat. Harroj diplomat, harroj se sa e mirë që je, harroj se sa nota të mira që ke. Duhet të dish të marketosh, duhet të dish të shesësh, duhet të dish të shfrytëzosh risitë përpara se të tjerët të njohin ato risi. Dhe risia më e madhe e momentit kush është? Është inteligjenca artificiale, bota online, puna online. Dhe nëse ti je zgjuar mjaftueshëm dhe e ke kuptuar këtë gjë, është momenti që të bësh të njëjtat gjëra që jam duke bërë edhe unë. Nëse dëshiron të mësosh se si unë e kam bërë këtë gjë, se çfarë unë bëj, se si unë shfrytëzoj inteligjencën artificiale për të bërë para online nga kompjuteri im kudo ku unë jam, atëherë komento më poshtë Spark dhe unë do të dërgoj të gjitha informacionet e trajnimit tim Spark AI, ku me qindra vajza janë trajnuar, kanë mësuar se si funksionon bota online, inteligjenca artificiale dhe sot e shfrytëzojnë atë për të bërë para online nga kudo që ato ndodhen, vetëm duke përdorur kompjuterin e tyre. Nëse ti je njëra nga këto ambicioze, I welcome you. Të mirëpres, komento më poshtë Spark dhe ja merr çdo informacion që të duhet për të nisur dhe ti.